të shtatë, që shi e fillimisht? Mirë, faleminderit. E keni ndonjë familjar apo jeni staf mjekësor në Çakovë? Jam staf mjekësor. Okay. Sa po lodheni me punë? Normal, pse lodhëm, është punë me ngarkesë, si fizike dhe psiqike, përveç asaj si ka shumë pak punëtor. Në raport me punën si bëhet. Në cilën klinikë? Në kirurgji. Kirurgji, atë ku është një pjesë koqa e ndishme, po sa e një mësu ndoshta me këtë punën, me këtë vrullin e pacientve duke ditur, si që thate dhe jo, që nuk ka edhe shumë punëtor. Nuk ka. Absolut. Normal, atër nga kisa është shumë e madhe dhe është presion, është punë me ndjeshmëri, definitivisht është koqa e rëndë. Faleminderit shumë, uroj me pas, një ditë sa më të lehtë. Faleminderit shumë, punë mbar. Ishim pra me një mjek e besojm, një staf mjekësor në kirurgji me të cilën në bashkëbiseduam edhe tregoj në fakt edhe për punën e mungesën e mjekëve të cilët janë. Mirëmëngjes, jemi live nga televizioni të shtatë, qysh je? Okej. Okay. Faleminderit. E dim që i kanë problemet e veta, i kanë gojlet e veta dhe me shpresën që nuk po i shqetësojmë, por tek e fundit ne kemi dalë mi pyet se qysh është kujdesi i mjekëve ndaj familjarëve të tyre, kështu që pa jemi live nga televizioni të shtatë. Qysh je? Mirë. A jeni staf mjekësor apo Okej, okay. Në cilën klinik punoni? Në interna. Në interna, okej, okay. Sa po lodheni me punë, e keni kry ndrimin tash, apo sa keni arë në punë? Tash kemi arë. Tash keni dalë në punë. Që ka punoni në interna? Në laborator. Në laborator, okej, okay. Sa është punë e vështirë dhe apo ka pacienta, në fakt, apo ka mjek, sepse kemi dëgju që po ka munges të stafit mjekësorë. Po ka edhe munges edhe të mjekve, edhe të teknikve. Se po ikun, po shkojnë lartë. Po shkojnë në vendet evropiane. E keni mendu jo me lanë Kosovë ndoshta me shku në ndonjë vend tjetër? Po, unë kom qenë në Gjermani në vitet e 90-ta. Okay. E prej atje ka marë. Okay. Nuk është mirë për me lëshu vendin tanë. Mirë po, disa ka nevoj ma shumë, perspektiva është me e madhe. Që kje është? Por jo sa po lodheni me punë? Po lodhme ashtu. Ashtë. Qështë janë kushtet në klinikën ku ju punani? Po kushtet janë të mira, po jo shumë të mira sa dhërët me kanë. Kanë mujtë me kanë kushtet edhe matë mira. Mirë, prahë pashtë mirë. Falimderit shumë, punë barë shëndetë. Po që një ditë sa matë mirë, falimderit shumë. Ishim pra me një staf mjekësor të laboratorit në interno, në laborator, ku na të rëgojnë me shumë rrëth kushteve. Mirë më në gjësë? Mirë më në gjësë. Okej. Okay. Sës duke di se sa nga rkes kanë sa pozitiv ke gjë zotriju që punon në staf mjekësor, edhe që pavarësisht punës e lëtshme që e kanë gjithmonë gjenë apsiren të... Po shpresoj që jeni mirë, jemi live nga televizionit të shtatë, jeni staf mjekësor apo keni si ndonjë... Po, ndon... staf mjekësor. Okej, okay, po mjenë mirë se deri tash sa takum ishim staf mjekësor. Cilën klinik punane? Neurokirurgji, stambulant specialistike, po isha natin klinik po ata punë. Po, sa po lodhin e me punë, qësh është një dite juja? Vallaj, është e lodhshme, po e bëj me vullnet se punoj 23 vjetë këto. Është shumë bukur e lodhshme. Dë persona që i takum ishin staf mjekësor për të cilët thanë që po ka dhe munges të punëtorve. Apo shumë e vreni edhe këtë pjesë të kjo? Dëgjo, unë e punoj në ambulancë, në ripart në altë është shumë zarë. Në ripart në altë është si me punu në minjerë, shumë ka munges personi. Sa pacienta ju bjanë me kontrolu gjatë ditës? Po, që ju duhet më kujdes për ta? Këtu, atje në altë në klinik, shko një pitë, ata e dinë, unë jam në ambulancë. A, në ambulancë, vazhime. Po, në ambulancë specialistike. Okay. E që e të martët dhe të ejtët janë shumë të... Digja, na punojmë si zezak. A di qka është zezakut, ama kur levdata nuk marrim. Zipse. Urna? Unë 23 vjetë punoj në spital, edhe një vjetë do të shkojnë pension, po personeli, i kisha lutë ata që i kritikojnë personelin, letë shkojnë një natë në emergjensë, një orë letë flejnë, ku rrinë mjekët dhe motrat. Ati është si në minjerë me punue. Po. Qysh kanë qenë gjithë të vite për juve punë në Çakovë? Qka të thamë, se di, shumë
Si, a tham, e kem, une jam gjenerat, me kolegët mija të kanë shku në pension, dhe une edhe një vit të dalë në pension, une jam gjenerat që i kumprit demonstrusit, kur jo në bo demonstratat, studentat i kena më shef, po ja, do të shkuj me 100 euro pension. Po, veç e luti Zotin, me vedie, kur s'kena hingjuna, a pa vedie, është diçka tjetër. Ju dëshiroj sukses. Falderit shumë, mirë shumë që bashkë bisedum. Ishim live në televizionit të shtatë. Falderit shumë punë mbarsh. Shëndet. Falderit edhe juve. Falderit.